Kollë, rruf. Jo, jam edhe me kështu, jam komplet jashtë. Unë iki, e li çunin vetëm, mbi të ty. E kuptova. Me i tregu që, vëlla, po je i zoti, kape. Po s'je i zoti, që të thotë vëlla? Nëse jo kap vetë. Me ka? Kap vetë, në pozicionin vetë. Ja. Me mu thu ti? Apo... Kudo? Pa tjetër, pa tjetër, po këta Ai ka ardhë me ide të qartë. Po këta kujtojnë se ai ka ardhë për mu. Me mbrojt mu. Më kupton? Dhe unë nuk i kam besim vetes time, jo ti. Por jam i qetë. Jam rahat. Por pozicionimi aty të kështu, si 60% tu, 40% aty, kupton? E bën grupin që thot, "Ah, ka një gjë." Dhe ky mundohet me sulme, bim, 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 bim. Bum qetë. Unë largoj. Erdhën aty për muhabet ata për provokim, se unë e di shumë mirë. Ika unë. Më kam ftu këtu për provokim, kam hik. Sa të kaloj turin e Po nesër. pret dhe të nesërmen. Po jam i.